Me mbrëma të leshikues të ndëruar, jeni me emisionin Pasqyra Sportive, çdo të hënë jemi zbashku, pra në këtë kohë të paraqartë për diskutuar 30 minuta dikund me të ftuarit tonë. Sot do të bisedojmë për futbolin, do flasi për një turne, apo për një, themi, në një garë mbarkomtare, apo turneu që mbahet për grup mosha të reja në U15. Kanë marur pjesë të gjitha visat shqiptare, themi, në këtë turne, që është 8 joshës dhe mban edicionin e 16, si vjet, gjithashtu nga vendi ynë ka pasur pjesë marës. Për diskutuar për këtë turne, në fjalë, për turneun që është mbajtur në Durrës të Shqipërisë, kemi ftuar koordinatorin nga Maqedonia, Muzafer Livoreka, i cili vjen në studio për të thënë gjerësisht për atë turne që u mbajt gjatë fundjavës që e lam pas. Zoti Muzafer, faleminderit dhe ndjek kënaqësi që jeni mysafir në sonte për të diskutuar për futbollin, për shpresat e futbollit, por edhe për shoqërimin e gjithë shqiptarëve në rajon që janë tubuar në Durrës dhe patët mundësi të bëni një garë, por edhe në fakt të shikni dhe talentat që i kemi për rreth. Pikës parë, faleminderit dhe respekt për ftesën. Është vërtet që të se këtë ju, kjo javë që la, në Durrës u mbajt edicioni 16 i takimeve mbarë kombëtare për fëmi U15. Duke ditë që vit që kaloi, pra më vitin 2020 pa pandemi, një vit, më thëmë vitin e fundit u pushu, ishte... Si zakonisht edhe në shumë vendet tjera. Në shumë vendet tjera, por si vjet u pa që edicioni 16 të mbat nga data 21, më thëmë shtator, deri më 24. Kështu që repsacionit të Tovës, ku ishte në përbërje të disa ekipe, pra si repsacion, pra Shkëndija, Renova, Teteksi, Luboteni, Reqica, Dardanët, në krye me selektorin e repsacionit të Tovës, Salim Odaj, ku bërë një repsacion shumë të mirë dhe në diku në mënyrë të denjë prezentuar para qytetin e Tetovës. Si arrini ta mbani këtë kontinuitet? Pasi e pjesë e organizimit vitet tëra, ja, edicionin 16 është mbajtur rregullisht dhe është një turne vërtet që mund të flasim fjalë miradije. Ka ndalur edhe shumë talent ku synoni që nga kjo mbledhi do kisha thënë apo nga ky turne të dalin në pah ata që duhet mbatin bartët e përfaqësuesve nëse. Shë fakt për me në 16, edicionit 16 për turneu, këtë vit ka qenë vitin 19 që organizohet, konkretisht vitin tjetër, vitin 20. Por, ka pa disa rrethona si shtërmeti, Covidi, apo edhe një vit për shkaqe objektive, është edicioni 16. Por ne që 19 vite bëjmë aktivitet, dhe me thonë kja aktivitet ka fillu nga 2003, nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, në krye me ideatorin në këti projektit, drejtorin e Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, Naim Kurçuku, pra ka edicion që 19 vjetë, që thot ne, pos që kemi prodhu lojtar, fakt, këtu është bërë komponente shumë njerëzve. Një njëftu kryetar të bashkive, një njëftu drejtor të arsim kultur dhe sport, një njëftu pedagog të sportet, një njëftu koordinator, një njëftu fëmijet. Pra shumë komponentet që shris njërzore është bërë njëftimi, fakt, normalisht se edhe futbolit del në plan të parë, parasysh se ki edicion është deliku një tromboli në cilin lojtarët talent U15 vinë, dhe ato lojtarë që janë shpallë, lojtarë më të mirë, gollëshënues më të mirë, apo portier më të mirë, sot janë dikush. Për shumë momentalisht i kemi 10 lojtarë ti të repsacionit që është ligë të parë, kurse lojtari që ma me emën dhe diku që është ende lojtarë është Emiliano Villa, e cilin më 2003 u shpallë lojtari më mirë. Emiliano Villa është lojtarë repsacionit të Shqipërisë, lojtarë që ka lukë 56, më ndër dhe të tova ka prodhu, e Nur Totre, ka prodhu Skenderin e Renovës, ka prodhu Valmir Nafiun, ka prodhu Dashmir Brzadin që o Makadinja Gjërqe Petrov, ka prodhu Shefit Shefitin, ka prodhu Art Kasamin që është në Struk, më duket. Pra janë do lojtarën cilin kje edicion ka prodhu, edhe qytetet tjera ka prodhu lojtarë, pra është edicionet cilin është një trombolinë, trombolin që ato që ja vlenë, normalisht klubet i shofin që në rrasën në mes 6 shteteve, pëse mësë... Objektivi kërësor është arritur dhe po vazhdojnë, do me thënë, ndërtohet vite në turneu. Normalisht, edhe pëse në si vjetë pak një problem për shkak pandemis, Ulqini me drejt nuk e, për asje se për shkak pandemis, Ulqini është një ekip që nuk ka struktura, apo nuk ka
lojtarë ashtu si Tetova që mund zgjedhë prej 100, mund zgjedhë 16, ato mund zgjedhin prej numrin e reduktuar në fakt vogël, ato nuk morën pjesë, por nuk morën pjesë edhe arbëresh të zarës për shkak Covidit. COVID. Kurse Tetova, Durrës, Peja dhe Luginë e Preshez, pra ekipi Tërnovësit, morën pjesë, kanë edicion shumë i fortë. Vendin e parë fituan Pejanët, një kohë të gjatë sa që mbaj mendun për shembull lojtar më superior dhe lojtar më ashtu bukur si nga Luci, lojtar të pesë nuk kemi pa. Dytën e mur Durrësi, tretën e mur Tetova dhe mbet e katërta Tërnovësi apo konkretisht komuna Bujarovci. Më intereson në aspektin financiar. Ky eveniment mbështetet nga komunat, për në fakt komuna e Durrësit si zakonisht, bashkia e Durrësit them, për shembull nga komunat e Tetovës keni mbështetje për këtë pjesëmarrje apo të gjitha i mbulon organizatori? Jo, edicioni ka mbështetje komunale. Pikërisht kjo më intereson. Normalisht se ne përfaqësojm komunën e Tetovës dhe dresat që shkruajmë është amblemi komunës i komunës dhe është Tetova, se amblemi i pesë dhe është Tetova. Pra është të marrin pjesë qytetet bëjnë gara. Gara. Që të ka për shembull në mars ose në prill eventualisht maj, çelët konkurs që komuna jep financon për sport, ta zonë 50.000 euro, i merë konkuron për shumë Kypre, konkuron futbol, karate. Do me dhënë jenit para par gjdo vit në plan programin e financiare të komunës. Po, institucione komunale. Edhe ju, edhe shumë komune e 5 i 7. Edhe... Shumë bukur. Pra, këtë financon bashkit që vinë ato qytete që marin pjesë. Se jemi mësuar, ne indegjojmë pjesëmarësit nga vendi yna, por organizatori në fund imbulon gjithë hargjimet. Ndodhë këtu tek ne komunat dalin veç në momente kur kanë dhe një sukses, kur duhet të paguajnë disi harrojnë, por kjo është mirë që më gëzon që gjitha e bëjnë këtë, në fakt, mbështetje, por edhe një stimul për gjeneratat e reja. Të mbulej unë vetë, për nuk mund të mbulej, unë punoj në arsim dhe ditë rogës. Jo, flasim për gjithësi. Po, në realisht, ne konkuroj. Po, por ka dhe dashamirë, për shemë që më të impresor, ja, për ujë, për ushqim, për diçka, pa ma parasysh, për shemë, ndimoj fëmijëve, mos kemë problem gjatë rrugës. Ka që edhe dashamirë që ndimojnë. Por shumën globale e këtive aktiviteteve e mbulon bashkitë, se o projekt vjetorën e cilin ato e dim, për shumë, se takimin në barë kumëtare në të barë filon qytetit, dhe ato e dim prapërsisht se i takojnë muzaferit në Durrës. A kuptoj, dhe ajo votohet në komisione, votohet në këshillë komunal, edhe normalisht, ose votohet në sektorin arsimit, dhe kur vinë koha, normalisht në rase ka mundësi, se dhe në jarvonon. Pa tjetër, pa tjetër. Lekve, po dheri ta shumë s'kum pat probleme me komunet e Tetovës. Do shte janë vënu lekët, për nuk kom pat probleme. Ju thatë që vitin në arshëm planifikot të mbat viti jubilar, si pas radhitja që ka qenë 20, por shka ku i rrethanave, kja Covid, tërmeti e gjëra tjera, që e karakterizojnë këtë koton që jemi duke jetuar, planifikoni, do me thënë, vitin e 20, në fakt, apo radhitjen, në edicionin e 16, të mbani, të organizoni më ndryshe? Shqo, fakt se ne kemi pat problem pak edhe në Durrës për shkak Covidit. Për asoj se... Edhe temperaturat është optimale. Po, 2019 nuk fillu. E tash fillimi dhe rifillimi dalon. Tash drejtori që në këllurë fëmive, zoti Avni Quni, bëni qmos që kje edicion të matë në Durrës. Pra rifilloj. E tash Tetovë ne duhet të vazhdojmë. Pa ne mendojmë se Tetova ka prirje, ka historinë e vetë, punëtorë sportivë Tetovë janë një kod gjatë që mirën, dhe ne zakonisht tentojmë të jemi një qikë më përpare se ekipë. Pikërisht, këtë pyetje u a bëra, planifikoni të mbani në qytetin e Tetovës? Po, do të mbat. Jeni Nikoqirë? Nikoqirë. Po, pikërisht kjo më intereson. Po, jo, do të mbat, për asysh se edhe vitin 2015, kërë kemi mbat, në mbulloj kryetarja e komunës, pra zonja Tauta Arifi, nuk do të kemi probleme dhe nuk e dim e kush do të fitoj e tash, por besoj që... Elamanashe, neve në intereson institucionin. Në rase komunat dhe rritash 16 kanë finansur, nuk besoj se dëverit dhe kush ta ndërprese. Edhe pse, ka një klauzul që në bashkëpunim mes këtë qyteteve, një qytet që del problem financiar, organizatori kryesor, apo i datorit kryesor të tive takime, pra Qendra e Kulturëve e Fëmijëve Durrës, që është tash me drejtor Avni Qunin dhe drejtori i arsimit të Durrësit Adi Gura, ato kanë drejt të marrin. Për shembull, Tetova dështon, Tetova e merr Durrësin me nerë.
Por unë besoj se deri tash nuk e kemi. Pa logjikshme, sta jo para darkashe që harxojnë funksionarën në fakt. Po do të tregoj se ka klauzulë, por deri tash nuk kemi pat nesër komun nuk më nuk kemi pat problem, domethën prej 2013 kush ka qenë kryetar komune, mos ti përmendja, kupton? Gjithë nuk kemi detaj. Gjithë po. Gjithë na kanë ndihmuar, besoj që edhe 2020 besoj që aq kush do të jetë kryetar komune do ta mbuloje pa problem. A se si jemi një koqira të ose organizator e din më mirë musafirët për ashtu se për kur shkojnë në vënë një notë dhe që. Mirë, t'jemi gjallë është ndoshtë në derin vitin arshëm do të ndjekim njësi me dion për ca fërmi, pasi që vërtet është një eveniment që është për të vlerësuar, për të vequar. Ju e për të shansë të rinjëve të cilët e kanë mundësin dhe të shëqëron, por edhe të tregojnë potencialin e vetë në futbol në periudhës vijuese. Dy herë kur është mbajtë të top, televizioni i Maqedonisë pranë Gjon Shqipe ka qenë prezent. Po patjetër ne. Kështu që jo vetëm prezent që ka qenë, por edhe kur është mbajtë edicioni ju pa më parasysh si cili gazetar na ka thirrë dhe ne kemi reklamuar, kështu që patjetër obligimi ynë është organizatorë ne mend familjarë me prindërve një respekt veçantë departamentit sportit dhe stafit të tij për respektin që bëjnë, që bën ndaj turneut dhe ndaj fëmijëve. Faleminderit, ne për atë edhe ekzistojmë, jemi servis publik dhe kemi detyrim, kemi obligim që të mbështesim të rinjët sportin në përgjithësi shqiptar në Maqedoni, por edhe mbarkombëtar, siç thatë ju. Tym pak në detaje, pak mund diskutojmë e gjatë premtes, pra gjatë vikendit kjo garë u zhvillua, thatë vetëm handicap. Kështë thënë, ai që bukuria është e një turneur kur marrin pjesë gjithë, thatë shkaku i Covid dhe mundësive që s'ka marrë pjesë Durrësi. Pardon, Ulqini Arbëresht tjerët kanë marur. Ju thatë që mendoni që t'i këthejnin vitin arshë, shpresoni që Arbëresht t'i jenë pjesë marës. Por më intereson pak të turneu. Se këtë do emra që kanë dalur në botën e futbolit të ne dhe vazhdojnë të jenë. Në këtë turne të fundit, po përgjithsi flasë nga ekipët mbarkomtare, vërejtët talent, do një talent që është për ta theksuar, vërejtët që ka lojtarë potencial që mund t'jen pjese edhe përfaqësuesi Maqedonisë, por edhe Kosovës, por edhe Shqipërisë. Shiqa, une pash një repsacion të pesë, diçka fantastik që deri tash nuk e kemi. Po. Tash, do shta me emna... Jo, më interesuam, kështu në përgjithësi, tash, mos i veqojmë. Po, Golshënu ishtë një Golshënis shumë mirë i pesë, atë aju shpallë Golshënusi ma i mirë, por ka, si vetë që pa, 3-4 lojtarë për janë ishin shumë për para ndaj lojtarëve tjerë, pam një lojtar të mirë në Durrës dhe një lojtar të mirë pam në repsacionin e të dosë. Për avërsisht, 5 lojtar, ashtu globalisht të mledhin, 5 lojtar pam që, dhe me thonë, 15 vjeqarë janë, kur dhe bëhet me siguri 17 vetë ekipët e pare dhe të tërheqin. Kanë potencial, dhe me thonë. Kanë potencial, ato. Për asy se, për shumëllë, shu e nërë të të rëku është sot, da? Po, është një talenti pa diskutushë. Në rrasë është palë dikun lojtarë me i mirë, dhe me thonë të regonë se ja vlenë. Pa qitë. Emiliano Villa, ka disa lojtarë cilin, do shte e komaru kërkë i falje. Për gjithësi, Nafiu, po, ishë një lojtarë me shumë talent, por do njërë edhe lëndimet e bëjnë të vetën, karjera shkonë mbrapa, por si do që tjetë është ende e futbolist që ka respekt veçanë, por edhe është me cilësit e veta. Më intereson për gjithësi, pasi që e koordinatori kësaj shkollë, në fakt, ti, reprezentacioni, si është zhvillimin e futbolit e këne? Së mos grupë moshat e reja, aty ku duhet të ngjiten lartë. Shqidhën e me shokë e bisedojmë këtë. Po, flasim shumë. Po, të kuptoj, po, për tash foli njeri që kam... Ka dhe defektet, apo ka dhe problem? Kam qenë njëndër themelius e shkollës futbolit Shkëndijës, treneri pari Shkëndijës 92-95, pra, ku më problemi të bisedojmë aptës? Në rase, klubët që janë likët parë, nuk e kajnë akademin, problem. Ne mund veç improvizojmë, veç mund të labdromi, ne gjithë qka rrimë vend. Akademit e futbolit janë ato akademit në cilin sot i shofim Ligën e Kampionëve Lojtarë. Pa akademit futbolit, ne improvizojmë. E lavdrum, e nërë totërën, e lavdrum dhe tjerë. Mirë po, ne tash nuk do të lavdrumi ma se lunë likët parë. Në rrëse kemi fillu ne, të zonë edhe Shqipëria dhe Maqedonia, të marim pjesë kampionat evropian. Pse mësë marim kampionat botërë? Dhe shkur do marim? Kampionat botërë dhe do lujmë rol të zonë kampionat evropian, si sa në dy vite. Në rrëse këto klube që i përmena ka në akademi,
po s'kan akademi, ne rotullomi, rotullomi, shifmi ndërmjet veti dhe së ndalim ndaj rrethit vicios që mund të jemi dikush në Evropë. A mendoni që është një politikë e gabuar, në fakt një organizim i gabuar brenda ekipeve tona? Ja, e marim Shkëndijen, e marim Shkupin. Djemë të ri ka, në momentin që duhet, edhe pse në Shkëndi ka ndalur disa lojtarë që jepët mundësi, apo dhe të Shkupin e përgjithësi, por disi merën shumë lojtarë nga jashtë, apo lojtarë të më të moshuar, duke i lënë në hije këta talent, të cilët në momentin ku duhet të shpërthejnë, do kësha thënë në kategorinë e parë, të tregojnë atë potencial që kanë, ata disi demoralizohen. Edhe disa edhe kanë praktikuar futbollin duke parë që ka pasur potencial. Shiqo nuk hin politikën e klubeve pse marrin nga jashtë. Jo, flasim përgjithësi, përgjithësi flasim, nuk e kemi problemi, të me çëm ne. Problem detektimi problemit ashtu. Problemi më i madh në Ballkan është momenti që vjen 17 vjeçar kur ai duhet të eksplodojë. Për arsye se shiqo shkon në stadium me U10, U12, U14, U15, U17, do të shohësh lojtar vanselik. Tash momenti që ai bën 17, 18, 19 kur duhet të fillojë që ai thjesht në ligën e parë dikush. Ai lojtar nuk është për arsye se nuk rri në akademinë e futbollit, nuk fle, nuk ushqet, psiholog s'ka, pedagog s'ka. Në rast se ka akademi të futbollit këto klubet që kemi përmend ose në Shkup ose në Tetovë. Jo, shikoj Shkëndija e shoh, jep shumë mundësi. Shoh Dashmirë Lezi, një lojtar që luan në kampionat dhe ka shpërthyer. Shoh edhe lojtar tjerë që ju jepet mundësia, por është e pakt kjo do kisha thënë. Po, më ke lojtarit tash që shkëm duhet lokomotivë, edhe e shpërthej, për konsët, e largun e përzun, e nërtortën, kushkun. Ashtu, mirë, kanë qenë disa mësë marveshe. Unë flasë për gjithësi problem i gjitha skuadave tona shqiptare. Edhe këtu për edhe në Kosovë e shumë edhe në Shqipëri. Êshtë pak probleme. Êshtë pak për shë, momenti kër i ka 18 vjetë, dritë ku bëhat 19 vjetë, nuk i ka atë vasërisin lojtarë që kanë qenë U15, U14. Kishin qenë këtë gjithë akademinë e klubit që unë besoj se dyshe dhe di kategori më lartë, edhe atëre, zbesoj që ajë do të kërkon të ndim nga jashtë. Unë e mendoj se akademia e futbolit shëron gjithë shka apo mbulon gjithë dopsi që i kemi sot. Edhe pse unë nuk tash më stim politikën e Shkëndijës, mirë po disa talent ti të tikit, dhe që kënë klubet tjera, a gjitha të lek ti ke dhonë për ato lektarë, apo gjithatë mund të dhonë. Është e papranueshme kjo, edhe e pakuptueshme në fakt. Është e pakuptueshme. Edhe unë dakord jam me këtë vend. Zenullaj, për shkak të shkoj. Pse largon Zenullaj Ramadani lojtar të tjerë? E nuk to tre pse largon? Haj tregom ti mua. Ai ka ndarë për shkollën e futbollit dhe ka e tjerë për shkak. Do lojtar që i shoh punën. Kishte Fazllaqi që ishte një rreth. Fazllaqi për shkak. A kupton? Që ato do nuk ta pranoj atë politikë. Unë për vete nuk ta pranoj atë politikë, nëse edhe unë kam kontribuar një kohë gjatë në Shkëndijë apo kam vënë themelët e para të Shkëndijës. S'ta pranoj asnjëherë dhe s'ta jap dorën asnjëherë. E tash, nëse unë ditën e natë luftoj që të çoj këtë fëmijë dhe në atë trambolinë ta kemi mbar kombëtare dhe nëse del lojtari i mirë të Tetovës, por në Shkëndijë që ki dur mes 5-6 shtete u bë lojtari më i mirë. Merre. Ajo ti për shembër nivel 2 dhe hajde. Edhe argjime shumë dhaja bën me lojtarë që i sjellin nga jashtë, apo nga regioni që... Shumë lojtarë janë, se di unë mendoj se shumë lojtarë janë djegë. E pare, edhe nga politika e gabuar e klubeve, për edhe mos ekzistimi i akademisë të futbollit në këto klube, do shta ato e emërtojnë akademinë. Mirë, po nuk po shoh objekt. Akademia do të kesë objekt. Ati do të flenjë, ati do të ushqehet, ati do të probleme shëndetësore. Shumë gjëra është në akademi. Këtë klubet i ka në akademi. U prit shumë nga organizimi, nga pasi që jeni në komunë, dhe dini më smiri këtë gjë, stadiumi, rekonstruimi stadiumit, fusha, edhe pse kishte një, që themi, tapetja, apo të rinë i blertë, disi pari u ndryshua, fakt, krecisht pjesa prodhes, do me thënë, u reguluaj stadiumit, por tribunat kanë ngelur aty, do me thënë, që nga ish Jugoslavia. Unë të them të drejtën, si kemi komentuar kampionatin tonë vendas të Maqedonisë, dhe s'ka vend ku të ullësh, fakt, të bësh një komentim të denjë, shkojmë në lartësi aty ku fri nera, s'ka kushte, po jo vetëm të Tetovë, kam fjallën, edhe në qytetet tjera, përgjësi është, kushte janë mizore në stadiumet të Maqedonisë, vetëm stadiumi i kryeqytetit edhe aty ku asgjë, tani stadiumi i Shkupit ka një, themi disa kushte sa do të kapshme për, që mos, ne që bëjmë punën në gazetarit, flasë. Tash durës para hapje solemne me kryetarin e Këshillit Komunal të Tetovës, zoti Beki Mehmetin, e shkum një anior. Në stadium, rastisht nuk shku. I thash shiqo, rreth e përqar ka edhe tre stadiume tjera,
në perimetër rreth stadiumit ndihmës që ka Teuta. Nuk mund ta kesh vetëm një stadium djatas, majtas apo prapa mos të kush mos të kesh. Jo, rasti që u bë edhe kampione Teuta. Kët titull ti morën. Po, jo rasti që u bë, po po. A kupton? Që thot për shembull, ai një kohë gjatë edhe atë sponsor privat i ka rregulluar ka asaj, domethën shkollat e futbollit ose Unistinishi ka tre stadiume që mund të bëjnë stërvitje, ne nuk i kemi. Ja, edhe Kosova, edhe Shqipëria po ecë. Në Kosovë, dal nga dal po zhvillohet infrastruktura në për stadiume. Tek në Maqedoni nuk ka lëvizur fare. Denis. Kushtet janë mizore në për stadiume, e them, pasi që vërtet nuk kam karrige ku të ulem në të bëj një transmitim të drejt për drejt. Në sidomos kur janë temperaturat e ulta, dimrit. Që them, jashtë je, komenton një ndeshje, një karrige e shekullit kaluar, një tavolin që nuk i përket kësaj bote, Denis, dhe mundohemi me ato kushte. Gjitha stadiumet janë. Ekipet e mëdhaja që u dheqin, nuk janë jashtë toksore të njërë, si këtë neja. Psa të i bëjmë nëse në i bëjmë? Dështë të nëse në i bëjmë një stadium asor, për shumëll, 300.000 euro. 50.000 euro mund të bëjmë. Dy, ka 50.000 euro, bëjmë 150.000 euro. A të ullë se të papastruara me vite, ajo, turpës. A të qërkullë, a guptar. Dhe që të për shumë, gjithë shka ne jemi i fajtor, a guptar. Ne jemi, mendoj ato që i përmbajnë klubet. Unë e punën ti me e kry, e marë epsacionin, si gjej parët, si nuk i gjej lekët, unë e iki, shkoj. Objektivi kërësor arruje, të mbaat të shqipni. Unë e kry punën ti me, të shedaj zingjiri tjetër duhet ta, a guptar. Dhe një kohë në kom patë problemës që a përmeni klubin, nuk milëshit e klubi lojtarët, do të ti fiton, nuk fitoj une. Pa tjetër, prezentimi i lojtarit nesër do t'jep edhe benefit në qofë. A shkallat lojtarit ma i mirë ekipës të ndë. Ti kur dhe shesish, më mjabish mu di qka su mjabish, ti marrë shlegët, pëse se lëshish. Ashtu, ashtu. Më intereson, veç pak, të stadiumi, ka di qka do një iniciativ? Nuk jam interesuar. Pasi që thonë edhe komunajt e tovës, se është në fakt akoma në menagjohet nga komunajt e tovës, jo e tërsish nga ekolog. Më intereson kështu thjesht. Jo, nuk kam një uri, veç e di që kur kam qenë këshiltar komunal, kam votu që ekologu ta marë klubin, a kupton, kom mendu që do të bëj edhe stadium rezet, do të bëj edhe akademin e futbolit, se për mua tregoj akademia për mua është nëmër një, më dhe më ndi të tjere, se stadiumi është. A i kryesori dhe kitë ndimësi që ka... Mirë po, ato kërkojnë të shkolluarë, një futbolirën e shkolluarë e jep akademia. Nuk jep lagja ku jetoj une, nuk jep lagja ku jeton ti, nuk jep lagja tjetër. Akademia prodhon lojtarë me gjithë tiparët që do t'jesë në lojtarë kulminat. Renova, ja, Renova ka bërë një stadium të ri, për shojnë ato më gjatë. Për lëviza, ja, lëviz. Ja, kanë rezultatet mira si skuadrë, si vetë. Do shta vitin tjetër të bëjhapin Selemnin, ose në Evropë mund të shkojë të bëjhapin Selemnin stadiumit. Pa të lëviz dikush. Kur jemi të futboli, e ndje kampionatin Maqedonisë, ekipët e para në ligës parë tonë, si duke... Shumë pak ndeshe kom shiqu, shumë të tregoj shumë, a që po është kara futbolist Maqedonisa që do shta repstacioni ka shku ka ecë për para, do shta pse shumë lojtarë luan njashtë. Por, liga e Maqedonisë është se disë. Me marë një sondash... Jo, me dopta unë duke shathënë, saj përket në rajonët mund tjetë ndërë... është, se di, është problem. është problem i qështje financiare. Edhe pse do klubën në shofë, akademia, pandem, dukush i ka infrastrukturën të ngritur. A guptam? Mirë po, tash, kur delë në Evropë dhe s'ka? Pse s'ka? S'ka, se s'është akademia. S'është akademia. Unë e mendoj tash. Jo, jemi duke e parë, jemi në kohë tjetër ku çdo gjë shihet. Ja shojmë Kosova ka zhvillim shumë të mirë. Ka nisur nga zero në ato kushte që zero ka nisur ndal nga dal të këtë lëvizje. Edhe pse edhe atje duhet kohë, por ka interesim të jashtëzakonshëm. Shqipëria gjithashtu, shojmë ka skuadra shumë të forta. Tek ne, ajde themi një shkëndi, një shkup, akademia Pande Eftani, edhe Renova, po në gjitha Struga po mbahet mirë. Po mbahet mirë Struga, janë këto skuadra cilat lëvizin vitet tëra, tjerat nuk kanë ngritje. Denis, gjërse ne nuk, ekipet e Ligës Maqedonisë nuk vinë grupë, o pak problem. Mendoj Ligën e Evropës e Ligën e Kampionve. Kur ti ishë grupë, Ligën e Evropës apo Ligën e Kampionve, atërë ti shojë se si punot edhe lekun e ke pa problem. Është një ndër... Ne vim deri te kufi dhe mandej,
pse na mungon dy lojtar, kanë 100 merë, 200 merë, se ne fitojmë një Rozenborg. Po. Ndodh është kjo. Kur hish ashtu hall për shumë pak lek, se ne ke kalu Rozenborgin, kishe një grup, nëherë me një grup edhe mati, vit për se vitje. Sigur që patëm Skënderbeu, dy vite në grup shkoj. Po, Skënderbeu, po doli një çështje tjetër, po tash të kurdisjet, edhe... Tash... Ku të folim më staqelim... Jo, desha të të liste pozitive, po më pas. Edhe klubet tjere i kanë bërë këto, po dikush ka shku ka... A kuptar, më s'kim atë. Qose hymë UEFA, nisim nga FIFA, UEFA, a ka shkuar në një president i FIFA, sa do për UEFA s'pa korupcion. A kuptar. Kishim një Michel Platini që u largua në një, themi, skandal të korupcionit, apo se Blatteri atje që patë dhe në Katarit në një kurdisje. Kështu me rrath, në dukuri që ndodhin, këtu nga filimi, nga baza dhe rilartë. E dinis, kur një vardar bje ka të shposh, Liga nuk mund t'jese e fort, pa shkëndit fort, pa vardar të fort, pa shkup të fort, pa kademi pandev të fort, pa bregalnit. Këto si kemi. Në rase nuk e kemi një peshë të fort. Ma peshë të fort, si ka një shtetet më të noja, o problem futbolin më zëmis. Dha zotin, shpresojmë që të ketë ecje pozitive. Neve nuk në intereson, pa tjetër t'jese shkëndia ose dikush tjetër. Neve intereson futbolin. Shkëndia e cë për para në rase ka vardar të fort, brigalnit të fort, shkup të fort, akademin, atër e cë për para. Po s'ka, edhe shkupi, edhe vardar dhe brigalnit, nuk mund të ecim për para në rase s'ka një shkëndit të fort, një renov të fort, një shkup të fort, një struga ekipat të fort. Ja një mesaj hynë, pasi që jemi në prak të zgjedeve komunale, kryetarët e komunave, ku shdo që vjen në vendin e vetë, të zhvilloj sportin, të ndërtoj infrastrukturën, leti lënë pak ato darkat, drekat, dhe mund të ndryshot diçka. Qëfar mund ndryshot? Një karrige të jetë si duhet, apo një ullëse si duhet. Asë një karrige se një për në sëmë? Thash, ne hasim gazetarët sportiv, na e transmitojmë kampionatin e Maqedonisë në futbol, besoni nuk kemi ullëse, ku të ullëmi, ndodhë kjo. Të shpresojmë të ketë jetë një mesash për të mirën e gjithve, por edhe që ta kenë kryetarët të arshëm të komunave që do jenë, që pak sa do t'i këthejmë pak sytë nga stadiumet dhe të ndimojnë si shtatë ju edhe infrastrukturën, për edhe talentet e futbolit që të zhvillojmë i më shumë në sport. Tenis filozofi nuk ka. Biznismeni që të në finansojë, bashkëmoni me bashkina për komunën, në rrasi bashkërin forëtër nuk ka të ri më së regulohet. Mirë pa ti pak del problem. Për shpresojmë, në fund deshat ju pjesë pak për Champions League-en, ne kemi këthyër këtë eveniment, do të kemi për tre vite me rrath, dhe nga nesër, në fakt të mërkurën do jetë një ndeshje derbi që e presim e si Juventusit dhe Chelsea, por edhe ekipet tjera. Si është e Champions League-ën si vjetë favorit këshu nga jo që e ndjek? Shë që fakt nga vite tjera, dukarë si përfaqe Liverpooli, dukarë si përfaqe Atletico Madridi, dalim për viteve tjera, unë besu se si vjetë, edhe pse e plokësht pak Barcelona, për përseri Barcelona dërdiku të luje rolin e vetë, por besu se si vitë du të kese shumë ma shumë ekipe për të bë kampion në ligën e kampionve, por do të jese një temi këshu, një konkurencë shumë e madhe, dalim për viteve tjera që prej startu dikton të se kush mund të bëhet kampiona, edhe pse përse zheja fakt, po del që shumë në dhe kable lojtar pak ma te, por ose lojtar ka pak ma të mirë, mirë për futboli ka do surpriza dhe mëse që dhe si vjetë do t'jese surpriza, por fakt shikusit të tjena për televizionit se do kese ndeshe shumë mira. Zotër Muzafer, unë të falendore vërtet shumë nga zemra që erdhe djesa ke arritur nga Shqipria, pak i lodhër në organizimin, por ndave ko që t'ishe pjesë e emisionit. Unë të falendore shumë dhe dëshëroj suksese në projektet arshme, shpresem vitin arshëm të qëshërojemi së bashku në qytetin e të Tovës dhe dalin faqe barë si zakonisht me organizimet dhe talentet e futbolit i shojmë të naknashin zemrat dhe me fjalë pozitive. Në njerë falemderi për ftesën, në mënë të këshilit organizativ, në mënë letarve, në për familjarve, në njerë falemderi shumë programin e Televizion Maqedonisë në Gjonë Shqipe, konkretisht Departamentin e Sportit, stafin e ti, që për e rëshë interesum të reklamoje sportin apo repsacionin, apo takimet markëmtare të futbolit, zoti është përbler dhe falemderi për ftesën. Falemderi gjithashtu.
Të dashur teleshikues, pra ndoqët biseden me të ftuarin tonë, Muzafer Livareka nga Tetova, që biseduan për Akademinë e Futbolit për turnerë që mbaj gjatë fundjave në qytetin e Durrësit. Unë falenderoj që na ndoqët, vazhdoni që ndroni programin tonë, rishimi sërish të hënën e ardhshme. Natën e mirë.